Radio Televizioni Shqiptar do të sjellë për publiku nga e mërkura një emision të ri, Express, drejtimi i të cilit i është besuar gazetarit Nolian Lole. Express është një format që do të trajtoj për 25 minuta në mënyrë të zgjeruar temat aktuale të ditës. Do të trajtohet gjithçka që është aktuale. Aktualiteti do të mbizotroj, do të jetë Express, ashtu siç ka dhe titullin, do të trajtoj ngjarjen kryesore të ditës, më të zgjeruar në një mënyrë më të gjerë, në një mënyrë më të qartë për publikun, për t'i lënë më pas vendin programacionit të pasur të RTS një High Definition. Emisioni do të nisë pas edicionit të lajmeve në orën 16:35 e të zgjas deri në 17, ku nuk do të mungojnë të ftuarit dhe lidhjet direkte nga terreni. Patjetër do të jetë me të ftuarin e ditës në studio, do të jetë ai të cilin redaksia e lajmeve do të konsiderojë se është personazhi kryesor i ditës apo ai që përbën dhe që sqaron ngjarjen kryesore të ditës. Pra do të jetë ai që ka diçka për të thënë dhe ne me këtë do të godasim, sepse do të kemi gjithmonë diçka për të thënë. Në atë moment që do të jetë e nevojshme, në atë moment që ka një ngjarje, padyshim nëse ndodh një ngjarje edhe gjatë transmetimit të drejtë për drejtë, natyrisht që ne do të kemi menjëherë lidhjen direkte me gazetarin në vend ngjarje në terren për të mësuar më shumë. Express do të transmetohet nga e hëna në të premte në RTS, duke u përcjell teleshikuesve një këndvështrim të plot për të gjitha ngjarjet aktuale të ditës.